Me një vlerë prej 2 milion eurosh në Shkodër në harkun kohor të 5 viteve do të zbatohet projekti për mbrojtjen e deltës së lumit Buna. Nisma konsiston në sigurimin e ruajtjes afatgjatë të llojeve dhe habitateve, me theks të veçantë në ndalimin ose reduktimin e ndjeshëm të zhvillimit të paqëndrueshëm dhe abstraksionit të ujit. Duke qenë se është një zonë me rëndësi të veçantë, sepse është zonë ramstarë, konsistimi i saj është që mbështetja e gjithë bizneseve, fermerve, që jetojnë bërë në zonë smrojtën, me qëllim që të mbrohet habitatit e mbrojtës lumit Buna. UCN-ja ka realizuar dhe planin e menaxhimit për lumin Buna, i cili nuk është miratuar ende nga Ministri i Mjedisit, për i të miratimi i saj edhe ky projekt, si qëllim kryesor, ka zbatimin e planit menaxhimit për lumin Buna. Vëmendja e qeverisë shqiptare dhe Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit është që zonat e mbrojtura mos jenë zona ushtarake, por të kenë zhvillim të qëndrueshëm të turizmit. Dhe një nga këta elementet është edhe zbatimi i këtij projekti, që ky lum të bëhet një lum i lëndrueshëm, kur themi lëndrueshëm, jo për qëllime tregtare, por për qëllime turistike, por gjithmonë duke ruajtur Mjedisin dhe ekosistemet përreth saj. Heqja e barierave dhe hapja një pike kufitare mes Shqipërisë dhe Malit të Zi janë dy nismat konkrete që parashikon ky projekt, duke i hapur rrugë zhvillimit të mëtejshëm të turizmit. Po gjitha rrezikët që ka lumi Buna janë sigurisht që janë të evidentuar dhe janë të planifikuar tek plani i menaxhimit. Qëllimi i këtij projekti është që ky të bëhet i lëndrueshëm me qëllim turizmit, pra që do të thotë që barrierat që janë në lumin Buna mos ekzistojnë. Dhe këtë bëhet i aksesueshëm nga turistët që mund vinë nga pjesa e Ulqinit dhe pjesa e Malit Zi. Kjo sigurisht me marrëveshjen e mes dy shteteve dhe të hapet një pikë kufitare që kalimi i turistëve bëhet në mënyrë sa më të lirë. Pra, do të kemi turizëm, por turizëm të qëndrueshëm dhe zhvillimi i saj do të jenë në raport me Mjedisin. Qëllimi vetvete i këtij projekti nuk është dhëmi lumit Buna. Është heqja e barrierave të paligjshme që ndodhin përgjatë lumit Buna. Aty ku bashkohen Buna dhe Drini, do të ndalet shfrytëzimi i inerteve, do të ndërhyet në ndërtimet pa leje të bëra përgjatë këtyre viteve, si dhe do të punohet që ashtu si në pjesën shqiptare, edhe në zonën e Malit të Zi, lumi Buna të jetë zonë mbrojtur Ramsar. Projekti parashikon që ligatinat e dëmtuara dhe habitatet bregdetare të rivendosen, me qëllim të adresimit të çështjeve socialo-ekonomike dhe të mirëqenies njerëzore. Do të futen dhe nxiten turizmi qëndrueshëm dhe praktikat e përdorimit të tokës. Qëllimi është që të lidhen aktivitetet ekonomike lokale me habitatet e ruajtura bregdetare dhe ligatinore, të cilat do të mbështeten nga një skeme granteve të projektit. Delta e lumit Buna është një nga ligatinat më të rëndësishme bregdetare në Mes dhe unë lindor, mbështet 900-1000 specie bimore dhe shtezore, disa prej të cilave janë të rrezikuara në mënyrë kritike.